çfarë kemi mësuar është se vendimarrja e fundit është komplet politike, nuk ka asnjë lidhje me teknike, as me luftim, as me mos luftim krimi dhe korrupsioni në fund të fundit. Por, e sota këtë për të thënë se historia, jo e largët, por edhe e largët, na ka mësuar në shqiptarëve se ku i kemi aleatët dhe ku duhet kemi mbështetjen. Dhe kjo është ajo çfarë për të cilën po kritikohet edhe Kurti, pra marrëdhënia e tij me Shtetet e Bashkuara të Amerikës dhe Shtetet e Bashkuara që arrin në momentin për të thënë që partneriteti jon me qeverinë është në pikpyetje. Se çfarë bën Europa e dim, e kemi ditur gjithmonë. E kemi të qartë. Po Kosova ka kaluar edhe një histori të cilën edhe unë e kam përjetuar, edhe Zoti Kurti e ka përjetuar, që është raporti i saj në vitet e 90-ta me bashkësinë. Dhe shpesh herë kemi ardhur në kësë lloj situatash në cilat kërkesat e tyre kanë qenë në shproporcion me të drejtën, për nevojat të caktuara diplomatike momentale. Dhe mendoj se edhe sot jemi në ato lloj, në aso lloj situatë, në aso lloj kohe, në cilën Kosovën e shpëtoi durimi dhe insistimi që të mbahej kashi kërkesave dhe vlerave që ajo pretendon. Edhe në këtë rast, ne duhet të mbajmë durim, konsistencë, dhe të presim që të tjerët gradualisht të afrohen te pika ku ne kemi të qartë se çka bëhet. Për Kosovën është e qartë se Serbia është duke sabotuar procesin e paqes në rajon, se Serbia është duke sabotuar shtrirjen e ndikimit euroatlantik në rajon, dhe do të bëj çmos që ta mirëmbaj këtë gjë. Dhe kësaj do t'i bie fundi një herët apo vonë. Çështja është që ne e dim herët, e dim që nga mëngjezi, të tjerët do të mund të apresin mramjen për ta veneruar këtë situatë, do të apresim edhe atë mramje kur ata ta marrin këtë lloj. T'ju vje kjo, t'ju shkrep kjo ide në mendje dhe të marrin hapat e duhur të cilat ne pretendojmë se janë të gjithsesi unë e kam vështirë të besoj që gjithë komunitetin ndërkombëtar, Shtetet e Bashkuara, Britania, ja kanë me të keq Kosovës. Këtë gjë unë e kam pak të vështirë të... Kështu i bie nga kjo që më thatë ju, e kam shumë të vështirë të besoj. Qëndrimi i Britanisë së Madhe ka shi Këshillit të Evropës, për qëndrimi i Turqisë ka shi Këshillit të Evropës, ishte krejtësisht ndryshe nga qëndrimi i Francës dhe Italisë, në bazë të cilës ju bashkangjitë edhe qëndrimi i Gjermanisë. Duhet të them se në parlamentin Gjerman kishte debat të jetërënd mes qeverisë dhe deputetve të dy subjekteve kryesore, të cilat ishin masovikisht kritike ndaj politikës që Berlini kishte marrë ndaj Kosovës. Pra, këto janë indikacione se... Po pra, po vendimi qeverit e dalë nga ata subjekte u morën. Mirë po, debati është aty, kur CDU-ja dhe SDP-ja si grupe parlamentare kundërshtojnë politikën e Shollcit kashi Kosovës, ajo është indikative se ka një gabim brenda. Dhe mund të pritet që një nesër në këtë historinë, se pastaj të kalojmë se në politikën e CDU-s ndaj Serbisë, se gjithë investimet gjermane që janë serbi që kanë shkuar nga CDU-ja është muhabet shumë i gjatë për të futur për diskutuar. Prandaj thash që ne duhet të shohim kë kemi pasur dhe kë kemi aleatin ton kryesor, që unë mendoj që janë angloamerikanët. Pastaj kalojmë tek qasjet europiane që i kanë si mbas interesave të ditës. Edhe Zoti Kurti është sot në Londër, besoj që i ka të qartë. Po edhe Cameroni e nisi vizitën e parë në Kosovë, po prap Zoti Kurti vazhdoi me qasjen e vet. Edhe pyetje Zoti Hoxha, tani kush do me shku në zgjedhje, kush nuk do me shku në zgjedhje në Kosovë, se s'po kuptoj më asgjë. Mendoj se më interesuari për zgjedhje është Zoti Kurti, sepse ka arritur në konkludimin se dialogu ka mri në qërsokak, dhe me që natyra e ti është që nuk duron status quo-n dhe do të eshe vetën se do të merë kësë lloj veprime si që ishte mbyllja e 6 filialeve të bankës, ai parashe se mund të ketë konflikte me bashkësinë ndërkombëtare gjatë kësaj periudhe, të cilat do të mund të bëjnë dëme edhe për Kosovën, edhe për të ndoshta politikisht, dhe ka logjikisht shkon drejt konkludimit se duhen zgjedhje të shpejta. Partia Demokratike e Kosovës ka pranuar këtë ofertë, me një aranzhment të cilin ende nuk e dim, por si duket ka një ndërtim të marrëdhënieve mes dy këtyre dy palëve,
ndërsa dy subjekte tjera të cilat e shohin veten jashtë kësaj lloj aranzhmani janë në kundërshtim dhe kërkojnë dorëheqjen paraprake të Zotit Kurti dhe jo shpërndarjen e kuvendit siç ka propozuar ai. Po çfarë do të ndryshonte? Më fal vetëm pak, çfarë do të ndryshonte kjo? Shkohet me qeveri tjetër? Asgjë, vetëm se është çështje egosh, do të thotë opozita, pjesa e opozitës kërkon që të shkojnë në zgjedhje duke konstatuar se Zoti Kurti është dorëhequr. Dhe ka dështuar në zbatimin e planeve të tij, ndërsa Zoti Kurti do të shihet si që është përndar parlamenti, pra ndaj edhe po shkojmë në zgjedhje. Është kot skoti do të çështje retorike e diskursit të cilën janë kapur, por në esenc është se pjesa e opozitës nuk do t'ja plotësoj këtë ambicie Zotit Kurti që ta çojë vendin në zgjedhje paraprakisht. Dhe do ta shtyjë për sa më gjatë që është e mundur. Nuk jam, problemi është se duket se as vetëvendosja dhe PDK-ja së bashku nuk i kanë numrat e mjaftueshëm për të shpërbërë kuvendin, donëse teoretikisht i kanë, por duket se ka deputet apo grupe deputetësh të caktuar brenda lëvizjes vetëvendosje të cilët nuk janë të bindur se duhet të bëjnë këtë lloj votimi dhe do të presim gjatë javës nëse këta rebel do të binden që në fillim të javës ashme edhe ta bëjnë shkarkimin e vetvetes. Falenderoj shumë që ishe sot me ne. Ditë të mbarë. Faleminderit.